Australianët në panik, zhduket një kapsul radioaktive shkakton sëmundje kancerogjene. Një kërkim urgjent është duke u zhvilluar në Australinë Perëndimore pasi një kapsule vogël që përmbante një substancë radioaktive u zhduk. Kutia përmban një sasi të vogël të lëndës radioaktive, i cili mund të shkaktoj sëmundje serioze nëse preket. Ai humbi midis qytetit të Neuman dhe e qytetit të Perthit në mes të janarit me një distancë prej 1400 km. Publiku është paralajmëruar të qëndroj larg kapsulës nëse e sheh, shkruan BBC. Ai po transportohej me një kamion midis një lokacioni miniere në veri të Neuman, në rajonin Pilbara dhe pjesëve veriore të Perthit midis 10-16 janarit kur u shkatërrua. Kjo substancë zakonisht përdoret në operacionet minerare. Departamenti i shërbimeve të zjarfikësve dhe emergjencave ka thënë se kapsula nuk mund të përdoret me armë, por mund të shkaktoj djegje dhe nga rrezatimi do të krijoj rreziqe të tjera fatgjata si kanceri. Objekti lëshon një sasi rrezatimi, ka thënë doktor Andrew Robertson, shefi shëndetësor i shtetit dhe kryetar i këshillit radiologjik. Shqetësimi ynë është se dikush do ta marrë, duke mos ditur se çfarë është. Ata mund të mendojnë se është diçka interesante dhe do ta mbajnë ato ose do ta mbajnë në dhomën e tyre, do ta mbajnë ndoshta edhe në makinën e tyre ose do t'ja japin dikujt, ka thënë ai. DFS ka publikuar një ilustrim të objektit i cili ka për masa 6 mm me 8 mm. Vendet ku filloi dhe mbaroi transporti janë kontrolluar dhe po bëhen përpjekje për të përcaktuar rrugën e saktë dhe ndalesat që janë bërë për të ngushtuar fushën e kërkimit.